إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار O Zot, ju në ty drejtohemi me të gjithë falënderimet më të plota dhe më të sinqerta siç meriton ti të falënderohesh. O Zot, ju në ty të lutemi na falë dhe na mëshirë, pa dyshim ti je më i madhi falës, krijuesi i qiellit dhe i tokës. Nuk ka Zot tjetër që me drejt meritoj adhurimin përveç teje. La ilahe illallah wahdahu la sharika la. Nuk ka Zot tjetër që me drejt meritoj adhurimin përveç Allahut Xhelle Xhelalu është i vetëm në krijimin edhe në veprën e ti, i vetëm në emrat dhe cilësitë e ti dhe i vetëm edhe në adhurimin e ti, nuk ka dyshim dhe nuk ka kurfar në kundje për këtë. Dëshmia më e vërtet që mund thot njeriu dhe mund dëshmoj zemra dhe shpirti një besimtari është e dëshmia e cila peshon më tepër se sa të gjithë qiejt edhe toka e çfarë ka në to. Është ajo dëshmi pa kuptimin, pa të nuk ka kuptim as jeta e kësaj jete dhe as e jetës tjetër. Është fjala pra më e madhe që mund shprehi dhe mund deklaroj njeriu ndonjëherë në jetën e vet. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sikurse dëshmojmë gjithashtu se i dashur ynë Muhammed alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu Xhelle Xhelaluhu. O Zot, ynë ty të lutemi mos e dëno ato tubim që mblidhet për ty. Mos i dëno ato gjuhë që tregojnë për madhështinë tënde, për fenë tënde, për profetin tënd. Mos i dëno ato sy që përloten nga frika prej teje dhe shpresojnë tek falja jote. O Zot, të lutem mos i dëno ato zemra që janë të mallëngjyra në takimin tënd nga ditë madhe që do të paraqitemi përpara teje. Sot me lejën Allahu Xhelle Xhelaluhu do të flasim diçka për atë që tham, pra lidhjen raportin me prindin. Folëm herën e kaluar për diçka që ka të bëjë raportin me fëmijën, amanetin që kemi neve ndaj fëmijëve tanë. E dikush kur e trajtuam temën e parë mendoi se amanet janë vetëm fëmia, po ju them që amanet është edhe prindi. Jo vetëm fëmia, po amanet i kemi edhe prindit neve përpara Allahut Xhelle Xhelaluhu. Sot neve qëndrojmë me ajetin e madh të Allahut Xhelle Xhelaluhu ku thotë i madhi Zot: "O bil walidaini ihsana." Dhe me të dy prindit e tuaj duhet sillesh shumë mirë dhe në mënyrën më korrekte dhe mënyrën më bamirëse dhe më dinjitose dhe më të fitshme, në mënyrën e përulësisë dhe mënyrën e përgjërimit, në mënyrën e mirësjelljes në të gjitha aspektet dhe në të gjitha format. Wa bil walidaini ihsana. Në kohën e Omerit, Zoti i qofti i kënaqur me të, kanë qenë dy prindë. Ishin dy vjetër, kokën me thinja, trupi ishte i dobësuar, forca i kishte hik, kishin kaluar në moshë, por se një djalë kishte falë Allahu Xhelle Xhelaluhu. E këtë djalë që i pati falë i madhi Zoti ishte shumë i mirësjellshëm dhe i smetqar i madh ndaj prindëve të tij. Në momentin që Omeri radiallahu anhu më falni, bën thirrje sepse duhej që patjetër të mbrohej feja edhe adheu, bën thirrje që të dalin burrat edhe të rrimat i dalin për Zot sa i puna. Atëherë vjen burri i vjetër tek Omeri radiallahu anhu dhe i thot: "Ja, Emirul Mu'minin, o prisi besimtarve,
Siç po e shef për Zotin, thot, floku më ka thim, fuqia më ka hik, thot, e thot, rinia ime, thot, më ka shteru, thot, vallaj, thot, për Zotin, si kur tisha i fuqishëm, kjo dit do t'ishte dita ime, do t'isha aty në rrallë me t'gjithë besimtarët, për t'i dalë për Zot fesë dhe apdheu. I thot, Omeri Radelan, mu është dukshme, o bab, thot, ti nuk ke fuqia dhe nuk e përballon do të këtë sfidë. Atëherë del fëmia e tij, djali i tij i vetëm, edhe i thot, ndërsa unë jam i fuqishëm, o baba im, thot, mje bleje, thot, që unë t'i dalë për Zot sa punë bashkë me besimtarët edhe me burrat trima. Atëherë i thot, Omeri Radelan, për çfarë po e bën këtë punë? Thot, për shpërblimin e Allahut Xheleshanu. Thot, shpërblim më të madh tek Allahu Xheleshanu se sa ke prindit e tuj, nuk ke për të gjetë, thot, me asnjë vend tjetër. Shih prindit e tuj, sepse i ketë nevojshëm për ty. Atëherë fillon djali, o bab, mje bleje, o bab, mje bleje, o bab, mje bleje, derisa me mirësia dhe me butësia mbushi emrin babas. I e bleje baba dhe niset djali hikën për hir të Allahu Xheleshanu. Kalojnë ditët, dy pleqt që ishin vetëm fillojnë ndjenin mungesën. Filloi zbrastia cilën e kishe pas mbushur mirësjellja e këtij djali. Edhe fillojnë që të flasin me vete, kaloshin në për rrugë, vetëm atë kishin, nuk kishin gjë tjetër, e kishin për ismet, e kishin për mbështetje, e kishin për muhabet, e kishin për gjithçka. Dilçin rrugëve, flitshin me veten e vet duke kërkuar të birin e tyre. Mendja nuk kontrolloi edhe shpirti nuk mundej të marrin kontroll dashuria për fëmijën. Deri sa baba, si që të regohet e ka humë shikimin nga mërzia. Një ditë hynë, ashtu si që ishte pa shikim hynë në gjami, duke mos e ditë që Omeri Radelava në Zotin që ofi kashëm e të ishte në gjami, ullet aty në një cep gjamisë dhe fillot thot disa vargje me vetën e vetë. Edhe thot, o birim, thot, mi hike largin në kohën që unë më stepër mi kisha nevoj për ty. E unë thot vazhdoj natë dhe ditë, lutëm thot me gjithat e ditëm që do daj para Allahu, një fjarë thot e kam me Omeri, thot që e boni të tjeri, thot edhe mla më këshu. Filoj të thot të fjarë me vargje, e thot asë si kur ta kisha edhe njerë mundësin thot, që ta putë thot mjën tim ta përqafër edhe njerë për para se me vdek se bova kisë kam për ta pamo. Kur e dëgjoj Omeri, i thot, atyre njerëzve që kishte afër i thotë për çfarë, për cilin bëhet fjalë, kush është fëmia i tij? Edhe i tregojnë është një djalë me emrin Kilab. Thotë thirrën i Kilabit, thotë. Thirrën atje ku është edhe letërhiqet, thotë atje u ka shku, letërhiqet edhe të vitë prindit e tij. E merr Kilabin e thotë, o Kilab, thotë, si është puna jote? Ky Kilabi që thoni juve, pra ky djalë mirë ç'a bota? U ngretë mjas shkote pastrote kafshën. Baktime dhe shkote milë dhe qumëshin edhe gjoja parë priste që të zjoheshin prindit edhe ti qote, qumëshin pra dhe fillote duke i majtë me jësmet e me muabet prindit e ti gjithë ditën, i rritë e para mrapa duke i bojë jësmet me mënyrën më të mirë pa u lodhë asë një moment me fjalet më të mra dhe më të bukra. Atëherë i thotë Omeri Radiallahu Anhu, mere një kafshën thotë, leta mjeli thotë, Kilabi prapë edhe thirë një babën thotë, kur vje baba ishte i verbër. I thot o babi, i thot o mirë i radiolaman, mu njerëzit ishi prezent, edhe djali ti kërë duke mos e njim. Thot, qëfar dëshiron prej o mirë, i thot. A kërpon e njëgjo prej o mirë, i thot, kanë hik dëshirat nuk kam, asë i dëshirë baba në këtë jetë, i thot. Një dëshirë e ke o babi, i thot, duhe dëshirën tate. Vallaj, i thot, një dëshirë e kam, i thot, ma boja Allahu Xheleshanu riske dhe jetë, ta shot djali tim, ta shtrëngoj, ti ma e erë, thot, si prindi fëmijës, ti ma e erë, thot, dhe ta putë fort, thot, pasaj le të des, nuk ka asi problem. Atëherë i thotë, babë, ullu që të se ujqin, mere këtë qumëshin, këtë tas në qumëshin edhe pije i qik qumëshin. Mere pi qumëshin, baba, dhe thotë, Wallah, i thotë, për zovën, thotë, Omer, Wallah, i bilaj, i thotë, këtu, më thotë, jam duke mjerë, dhe djali tim, thotë, këtë qumësh, thotë, nuk e ka mjerë, dhe nuk e ka mush vetëm se dirim. Deri sa përqafohen që të gjithë e fillojnë të gjithë dhe Omeri edhe të gjithë për pranishme fillojnë duke qajtë, pra lotën të rrjedhin pa u kontrolua dhe pa u kufizu. Mas i larkohen të dy njerëzit, fillojnë duke thonë, hiku djali i ri edhe la dy pleqin në shtëpi. Hiku djali i ri edhe la dy pleqin në shtëpi. Deri sa fillon duke rëndu Kilabin me këto fjalë. Atëherë Kilabi i thotë, o njerëz, thotë, unë nuk hika, thotë, që me kap me i të mirë materiale, po hika për shpërblimin e Allahut. E asë i gjë tjetër me gjithat e thotë, unë nuk theva prap të këprindit e mi.
vlezër të nderuar. Imagjino për një ideal kaq të madh dhe kaq të lartë, njeriu e ka obligim me u kthye dhe me i qëndru prindve ti. E ka për obligim me elon pra të knajsinë, Allahu Gjeneshanu hu vetëm se me arë pra ke knajsia e prindve ti, sepse profeti alejhi salatu e selam thotë, rida Allahi fi rida l'walidejnë, knajsia e Allahut është e knajsia e prindit, ndërsa mërzia dhe hidrimi Allahut është e mërzia dhe hidrimi i prindit, ku i desë mëse mërzis një prindit, se me të mërzit prindit dhe me të hidru me drejt, nuk je për ta bona i herë pikën e hajrit edhe nuk do të shofësh më ditë mirë asë në këtë jetë edhe asë ditën që do dalësh para Allahut Gjeleshanu. E mërzit prindit mërzitet Allahut. E mërzit prindit mërzitet Allahut. E kënaqë prindin kënaqët Allahut. E kënaqë prindin kënaqët Allahut Gjeleshanu. O qada rabbuke la ta'budu illa iyya. O bilwalidejni ihsana. E Zotë ju të ka dhënë urdhër të prerë vendim absolut hynor, i ka qaj gjithë qitë dhe ka zbrit kjo ajeti madhë mbi njerëzit edhe i thotë adhuroj dhe vetëm Allahu Gjeleshanu, e mbas Allahu dhe vetëm se mirësjellje dhe respekt në i prindit. Ajet shumë i madhë që ka zbrit prej Allahu Gjeleshanu, që mund t'i thushti aty në njerëzve që fëmija, bredha ne nuk ka kose rëtë mas punve dhe mas angazhimeve tjera. Hajde mërse e ke prindin halë, është duke dhe në shpirtë, është duke vdekë. Deri sa i jam, ja se jam i zonë, se po vi mas i qike. Deri sa i thonë, mas anë e ndroj i jetë prindi. Hiku. E vlezër të ndërru, sot unë bëja apel, duke fillu nga vetja ime dhe nga të gjithë tjere të pasaj. Në dhe gjithë e dhimë se sa jam lodhë prindit tanë edhe sa kanë sakrifikuar i minë e ty për fëmijët. E janë sfinit edhe janë lodhë dhe janë torturu ato që janë bo prind vetë, janë duke e pa vetë se që hiqet me fëmijët e veqën, si do mos nënat, pastaj edhe babadarët. Edhe po ju themë se këtë sakrificje e kanë bo prindit tanë të pakëtën, duhet për aq kohë sa i kanë ngjel për jetës me a kompensu edhe me a këthymet mirë me sa të kemi mundësi. A mund t'ja është problem neve me të mirë, neve kemi folë për padrejtësin për tjere, edhe thamë para dy gjumave, nuk është turp me kërku falje, madje kemi të tyrë me kërku halalik, ndërsa ndaj prindin nëse i ke hynë hak, nëzito, urgjent, shpejt, dhe t'i kërkosh falje prindin, e t'i përgjërojsh dhe t'falin, se knajsia Allahu Gjeleshanu është e knajsia e prindin, e nuk mund t'jetë ndryshe. Prindi edhe nusja. Gjithse cili për këtyne ka raportin e vetë. Nusja ka pjesën e vetë edhe prindi ka pjesën e vetë. Edhe është një vipra që i ndanë të të dyja që mos më përzime një në tjetë. Ndodhë shpesht e shumë njërën si i përzime gjonat edhe bëhet lëmsh. Kotë me të pytë, sa heri bo dhurat nusës? Ose nusja sa heri bo dhurat bashkëshorë. Po prindit ta sa heri ke bo dhurat, se ka dhe prea për një që zdimi i bo dhurat asë nusës edhe asë prindit. Po po them që me majti raporte dhe mos me egzagjiru me nuset ose nusja me bashkëshortin edhe me harru prindit. Me harru prindit. Nuk duhet me egzagjiru gjithse cili ka pjesën e vetë. Tregohet 4 veta i vishin në dyqanë. 4 veta hynë në dyqan, historie e vërtet me të regu, do më thënë se qëfar ndodhë. Hynë burri, hynë gruja, pra bashortim e bashortet, nëna e bashortit edhe fëmija i vogël. Të dy këto si bukurosha esnin për para, i kishte hije se ishin të ri, po nuk i kishte hije fare se rrite nëna shkret mrate, fëmija në vogël nga mrapa. Hynë të dyqan i floririt. Edhe filloj duke zjedhë nusja, edhe këtë e du, edhe këtë varsën e du, se si duke t'ishit mirë nga anë ekonomike, edhe këtë unazën, për edhe këto vathat që i nga në bukur, deri sa bohet 5.000 euro fatura. I lukarisin 5.000 euro, i thonë ati të bojë ka ati gjona që ti marim. Në moment në funit i thonë ati kanë shku 5.100. Si ka mundësi, i thonë neve i lukaritën 5.000. I thonë, po, thotë, po, është edhe kjo nëna, thotë që është me juve, thotë, ka zjedhë kjo një unazë.
e merë fëmia, pra e merë bashorti, unazën edhe udhë tutje, thotë, 5.000 kishim lonë neve, kjo nuk në duhet. Atëherë, ja thyu nonë zemrën. Ja thyu nonë zemrën edhe nona direkt ashtu si që ishte uli kokën duke qajtu, prekë shumë edhe shkoj të makina. E mblodhi vetë në vetë se nuk do të me i thyu zemrën djalit vetë edhe shkoj të makina duke e përjetu pra me vetën e vetë. Ndërsa nusja e cila i përtiti bashorti tha, mos mërburi thot, pse e mërzite nonën thot se kush do në e maj neve fëmijën masaj dite. Subhanallah. Ndërsa fëmija i vogël i cili u bë më i logjikshëm se sa të gjitha, i cili shkon te nona atje te makina dhe thotë nonë mos u mërzit se do e rregullojmë këtë punë për Zotin, kështu se pati i diçka kështu. Fëmija i vogël i cili po përjetonte me gjyshen, atë që gjyshja po përjetonte, i thotë nona, jo të keqe nona, se nona nuk kanë gjë për ju nas. Po nona do të me gëzu bashkë me fëmijën tim edhe me nusën e djalit, ashtu siç po vjosh të gjithë, të bote pjesë e gëzimit të familjes. Wa qada rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ku është prindi që neve na ka urdhëruar Allahu xhallashanu, neve presim shumë nga prindi, po çaj jemi duke bën neve me prindin asnjë gjë. Presim shumë neve pra nga i prind që edhe jetën e ka dhënë nga gjaku vet, nga shpirti vet, nga rinia vet, nga jeta vet për fëmijën e tij. Qa është duke po fëmija për prindin? Të regon e lesma e një nga djetarët e mdhejt islamit, thot. Dole, thot, një dit, me pa, thot, në për pazar, kisha po një, qa të shqipsha? Dosha, thot, që me pa, dhe shalut Allahu Xhelaluhu të më tregoj, kush është njeriu që më stepër mi sillet mirë me prindin, edhe kush është njeriu që më stepër mi sillet keq me prindin e ti? Thot duke hec pazarit shofi burrë të vjetër që ishte lidh thot për fyti, edhe kishin vënë ngarkesë të madhe duke fyti me zor po e madhe rrezik edhe kafsha se madhe do. E i djali i që e godiste ka mrapa duke hec nëpër treg aty, duke hec nëpër rrugë e qytetit. Derisa e ndali tham, o djali i ri, a kene një çik mëshirë, a kene një çik gjynoh për këtë burrë të vjetër si e torturon me gjithë hallin dhe sikletin që ka ai? I thot, a diti se kush është ky? I thot, jo, i thot, nuk e di. I thot, ky është baba im. Si do të ashtë më keqë atëherë, thot, si që i nga baba jo të ti e godet dhe jashtë edhe më shumë unime dhe lodhjem, nga se me një mu. E, po ti nuk e di, thot, sepse e bojëm këtë punë, sepse edhe ky ja ka po babës vetë, edhe baba vetë ja ka po babës vetë, edhe unë jam duke e po këti, thot. E gjithë se cili, thot, do të amari, thot, në këtë jetë, ashtu si që ja ka po prindë vetë vetë. Thot, vazhdo, po, thot, edhe i qi. Ma hapi Allahu Xhelaluhu dhe i shembull tjetër thotë pasha të dëgjall. Shoh një burrë të vjetër i cili hec të fliste për çark, nuk ishte thot fare thot në këtë dynja kishte kalu, pra nuk ishte në logjikë dhe nuk ishte mendime të sakta, nuk ishte njëri që kontrollonte logjikën, pra kishte dalë mosha e thymja, kishte mor pak menjen, edhe fliste në përpazar duke hec thot nuk u merrte dot me asnjëri. E mas ti do të shohin djalëri i cili me një hasër lëviste ka mrapa, sa herë që u lodhe këtë buri vjetër edhe bote me ullë pa vendije, normal pa e kontrolu veprimin edhe fjalet që thote, ky i shtrote hasën direkt edhe ishte i knaj që a i pushote i qinë. U qote prapë dhe të vazhdote, ky po një të në gjotë, më thotë duke i shku nga mrapa. Edhe i thotë, do djerë njëri, thotë, që shke pun që i duke bo? Thotë është baba im, thotë, subhanallah, thotë. E ka sprovu Allahu Xhelaluhu, thotë edhe unë jam duke i bojë smet, thotë me gjithë se thotë, ka hip pak nga menja, thotë sepse mosha ty me botë vetëm, unë thotë për Zotin, thamë jam duke i bojë respektin maksimal. I thotë, po ti thotë nuk e kupto, baba jot nuk e di fare që jeti po pa t'ja rritë me këtë gradë. Nuk ka problem, thotë, le mos ta di babo se kush jam unë e di se kush është ai, thotë. Ai nuk e di se kush jam unë, kurse unë e di se kush është ai. E kam për t'i bërë respekt, thot, deri sa t'ketë frymën e punit, thot, për hirtë Allahu Xhelaluhu, se ja kam borë gjithë jetën edhe të gjithë të mira. Ky është baba im, thot. Vëllezër të nderuar, duhet pa tjetër më usjellë mirë me prindit, shembujt janë të shumë. Imam Ebu Hanife, një nga dietarët e mëdhejt islamit, të regohet ka pas nonën e vetë gjallë. E nonën e vetë, e kishte pra njëri të mirë dhe njëri devoqëm, si i nonë e mirë. I thot i ditë nona, ky ishte djetari i kohës, vishin nga të gjithë anët, e botës me ardhë, me rëpyte dhe me gjithë zgjidhje për islamin, nërsa nona vetë i ditë, subhanallah i thot, o birë thot, do më qështë, filan vend të filan njëri i thot, ishte një asket, një adhurus shumë i mirë,
Megjithëse nuk ishte në gradën e dijes, kjo e bua nika. Se du me pyet me i çështje thotë, se ti si e gjallët, ai është më i dishëm se ty. Ai është më i devotshëm. Nona me vjetërsinë e saj. I thotë nona, po pyet thotë, nuk ka problem se të përgjigjem unë se do lodhesh duke të çuar ne, nuk ka problem për ty. Për mua nuk ka problem thotë, po për ty thotë. Jo thotë, do më çosh atje thotë. Atëherë mirë thotë do të çoj nesër. Pa e qu akoma e Abu Hanifja e dite që ai person po vaki nuk ishte për ta pas përgjigje. Mi bo qefin prindit dhe ka shku për gjithë natën me taku atë personin si shtregohet edhe me i thonë nesër do të sjelli qiknonën time edhe do të pysi këtë këtë këtë. I thotë, po vallaj, thotë, nuk e di përgjigjen për këtë pyetje. Atëherë thotë, ti do t'i thosh kshu se kjo është përgjigje. Edhe ka marrë nonën me i bo qefin nonës, me ju përshtat nonës vetë me e qu atje që të mori përgjigjen për atje deri sa u knoq nona. A ke qenë ai herë i vogël? Pëlqeshin ty disa gjona, prindit atë nuk i pëlqeshin, po të shpërshtat ty se ke qeni vogle dhe do të me të knajsh ty, po ti pse nuk i përshtat e shprindit atë me e knajsh prindin tatë. Ashtu si që da i është mënu me të përshtat ty kur ishe i vogle. O kur rapirham huma kema rapejani sagira, o zot, më shiroj prindit e mi, si që ato mundun me meduku mu kur isha i vogle. Do një respekt nga fëmijët e ju e o prinder. Edukojini mirë, me besimin, me arsimin, investimin më i mirë që më mboni ke fëmia, edhe keni për t'ja pa hajrin gjithë jetës deri sa t'jetë, pra jetë asat keni, jetë këtë po sa t'merni edhe frimën e fundit, madje edhe mbas vdekjes nuk do t'ndahen me dua edhe me veprat mirë që do t'jo vinë juve, atje do t'jo ndriçojnë varrin, edhe ditën që do t'dilni para Allahut xhelal xhelalu. Me mbyll hutben tonë të parë, desha të tregoj edhe një histori që më ka bërë përshtypje një fëmijë i vogël, i cili një ditë dëgjon se kishte vdek dikush, nuk ishte ballafaqur ndonjëherë me fenomenin e vdekjes edhe i bote çudi, nuk e kuptonte. Fëmijët e vegjël nuk kuptojnë, duhet më sqaroj gjërat me kujdes edhe me avash. I thotë, o bab, thotë. O bab, i thotë. Po mirë, thotë. Po fëmijët e vegjël, thotë, a vdesin? I thotë, po, thotë, nëse e cakton Allahu xhaleshanu, Zoti i don shumë fëmijët e vegjël, po nëse a i madhe sot ka arsyet e veta, thot, i thërret atje pranë ti. Për qa bëhet mas dhekës me fëmijët e vegjel e babi, thot? Allahu Xhaleshanu nga që i do shumë, thot, i merë direkt në xhenetet e begat, atje ka lumturi edhe begatit madhe. Po mirë, babi, po të mdhejt kur të vdesin, nuk shkën edhe për parajs, thot, në xhenet. I thot, keqen, babi, thot, të mdhejt, thot, ka një qitë punë më depër se të vegjel, kanë hesap, sepse të mdhejt, thot, kanë bëhet edhe të mira edhe të këqia, ndërsa të vegjel nuk bën të këqia. Atëherë ikën fëmia i pikëllum. Gjithë natën e ka gëdhij fëmia. Gjithë natën e ka gëdhij fëmia. Duke u lutë dhe duke bërë dua, i shqetësim shumë madhe kishte. Kur ka gëdhije nesën e ka shku prindje, ka gjithë që ishte shumë i tremë dhe i friksum. Ishte i prekupun fëmia vogël, se prindje e një fëmijën dhe i thotë, ke që mbabi thotë, pse e kështu ti thot, nuk kam fletë gjithë natën e ba, thot, nuk më zete gjumën, pse? I bosha dua Allahu Xhaleshanu mu, që nëse do ma marri shpirtin mu, thot, që mos të më fusin xhenet edhe ti jemi jetim xhenet, po ti jemi edhe juve në xhenet edhe ti edhe mamin xhenet bashkë me mu. Unë ndesha me bëj pyetje këtu të njësru nga kjo histori, pse ne edhe kur jemi të vegjël i dum kaq shumë prindit tonë, me gjithë se nuk kuptojmë, e kur rritemi fillojmë kuptojmë sakrificat që ato kanë bërë për neve, edhe që kanë dërë mundin edhe lodhjen, e me në vend se me na ushtu neve dashuria dhe përkushtimi për prindin, neve largohemi nga prindin, largohemi ku është logjika, ku është kuptimi, ku është mendimi, ku është mendja. A është koncept apo nuk është koncept? Nëse me i dash më shumë, se kuptojmë, logjikojmë edhe mendojmë, edhe i shohim gjonat realisht, aty e shohim se që kanë bo për neve, neve lërgojmë nga prindi, vallaj, s'ka për ta bo pikën e hajnë, a i cili nuk ka raportet mira me prindin, urgjen, shofi raportet. Ndërsa, profeti alejhi salatu vë selam thot, njerë thot, është i shkatrum, është i poshtrum, a i cili e ka prindin gjallë, ose të dy ose njërin për tyre nuk bëhet shkak që mirësjellja ndaj prindit ta fusja në xhenet. E ka rrugën hap për xhenet, nuk do më hyj në xhenet, le mos hyj në xhenet. Elus Allahu xhe lëshamu të na falet në mëshirë. Amin. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wal'aqibatu lilmuttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، جماعت ندروار është për të falëndëru Allahu Xhelle Xhelaluhu shumë edhe shumë edhe shumë pa mas. Sot deshat ju them ndaj me juve një gëzim të madh, edhe ju them një sihari shumë të mirë, cilin edhe juve do të njiheni me të edhe do t'ju bëhet me dije. Nesër me lejnë Allahu Xhelle Xhelaluhu në orën 10 do të kemi mundësinë të gjithë siç jemi, ftoni edhe tjerë sa të keni mundësi. Tek namazgjaja, fillojnë punimet për xhamin e madhe, falënderimi takon Allahu Xhelle Xhelaluhu. Do të jetë një diçka pra një vepër gjigante, do të shihni vetë projektin, do të mrekulloheni. Alhamdulillah, falënderimi takon Allahu Xhelle Xhelaluhu që ja arrim kësaj dite. E lutem Allahu Xhelle Xhelaluhu të na mundsoj që këtë xhami që do të quhet xhamia e Ballkanit, jo e Shqipërisë, po do të jetë një xhami e madhe, na mundsoj të arrim derisa të përfundojë. Që edhe neve të kemi mundësi të falim namaz aty, pra të ndjejmë kënaqësinë e kësaj pune, kësaj vepre. Siç falenderojmë falënderimet më të plota dhe më të sinqerta të madhin Zot, se ai është dhuruesi i begative dhe i mirësive. Padyshim unë do të falenderoj të gjithë ata cilët kanë qenë pjesë e një kontributi shumë të madh pra që të arrite kjo ditë, kushdo qofsh ato me kontribute të mëdha apo të vogla, qoftë ato që lehtësuan rrugën edhe hapën rrugën, qoftë ata cilët negociuan edhe u munduan për këtë vepër, cilën do ta gëzoj muslimanët sigurisht. Po ju them se do të hapet mundësia për të gjithë sa të kenë mundësi me kontribu, sepse vëllezër të nderuar, ky është një investim shumë i madh për gjithë secilin prej nesh, i cili do të jetojë edhe mbasi neve nuk do të jemi më këtu, i cili do të ekzistojë edhe mbasi neve të kemi shkuqë Allahu Xhelle Xhelaluhu. Elus Allahu Xhelle Xhelaluhu që neve të na falë, të na mëshirojë. O Zot, ty të lutemi, na mundëso veprat mira në këtë jetë edhe në jetën tjetër, shpërblimin e madh. O Zot, ty të lutemi, na mundëso ditë të lumtura dhe të begata këtë jetë edhe në jetën tjetër që është e pasosura. Ty të lutemi, o Allah, që të gjithë si që jemi këtë xhami, na nxjerrësh prej kësaj xhamie me mëkat të falur, me dua të pranume, edhe të na mbulosësh prej banorëve të xhenetit. Ti je ai i cili je plot fuqishëm për gjithçka. Ti je falësi dhe bujari i madh. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. Nesër në orën 10 tek namazgjaja, Zoti ju nderoj.